shtetëherë fëmijëve dhe të rive të qytetit të Lezhës po ju shtohet një hapësirë e re multifunksionale me tre fusha sportive, tenis, basketbol dhe voleybol, me shatërvan, kandelorash, sipërfaqe të gjelbër, e gjitha pjesë e projektit Dua të luaj. Punimeve po u jepet dora fundit dhe brenda pak ditësh gjithçka do të jetë përfunduar. Ky projekt i hartuar dhe realizuar nga Bashkia Lezhë është mjaft funksionale zbavitës. Në një takim me nxënës të shkollave nënvjeçare të Lezhës, mësuese prindër lajmin se për pak ditë ky objekt do të prurohet e bëri të ditur kryetari i bashkisë Pierre Ndreu. Për shumë pak ditë inaugurohet dhe qendra Dua të luaj, ku fëmijët për herë të parë në Lezhë kanë një vend ku shkojnë dhe argëtohen. Ka shumë njerëz që nuk kuptojnë se ç'do të thotë argëtim, ju pëlqen më mirë një fushë me ferra dhe me gropa uji sesa një gjaja integrume ku fëmijët shkojnë dhe lozin. Lezhë për herë të parë do ta ketë dhe ju do shikoni se ç'do jetë ajo dhe si ne do vazhdojmë ta bëjmë Lezhën të aksesueshme dhe të jetueshme, jo vetëm për fëmijët, por për gjithë grup moshën. Mjedisat e reja sportive të krijuara këtu do jenë një mundësi më shumë për fëmijët, nxënësit e shkollave dhe të rinjtë që duan të merren me lojra dhe sport. Në shtimin e lulishteve dhe hapësirave të gjelbërta, një realizim tjetër i Bashkisë Lezhë ka të bëjë me projektin e ndërtimit të lulishtes së re para memorialit të heroit ton kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Edhe këtu, punimet i janë afruar fundit. Zbatimi i këtij projekti në afërsi të vendvarrimit të heroit, Lumit Drin, shëditorëve të tij dhe urës përkëmësor e bën më tërheqëse e të vizituarshme këtë zonë turistike të Lezhës si nga vendasit dhe turistët e huaj. Si shikoni dhe nga pamjet, në mjediset e lulishtës së re po vendosen stolat e pushimit dhe koshat e mbetjeve. Bashkë me vendosjen e kangjellave të reja prej hekurit dekorativ, ku të vjetrat ishin shkërmoqur totalisht, ky proces i montimit të stolave të pushimit po kryhet dhe në të dy anët e shëditorës. Ja, shikoni si ishin katandisur këto kryzime drurësh të kalbur e të thyër që vetëm kangjella mbrojtëse e dekorative nuk mund të ishin. Puna dhe vetëm njeriu i punës bën diferencën. Ja si shprehen qytetarët e Lezhës dhe ata që her pas here kthehen nga emigrimi dhe befasohen nga ndryshimet pozitive që shikojnë në qytetin e tyre. Me thënë drejtën vi me qef kur vi me në Lezhë, por kur vi këto na mushet zemra plot. Ka bën ndryshimet të mëdha Pierre Ndreu në Lezhë, mja ku ven drejtën, këto dy urët që i ka bën, jashtëzakonisht bukura mi Lezhë, rrëthimin që ashtu bën. Dy lulishta që ka bërë një këtu, një që te stadiumi, jashtëzakonisht bukur i lumë zotë i durët, e i shpresojmë që ta shojmë Lezhën për hera më e bukur. Sa është qytet i bukur, është qytet i jashtëzakonisht me njerëz të jashtëzakonishëm. Unë me thotë drejtën jetoj në Itali, edhe do shtetet e Evropës, baje gje i kam shetit, sepse 25 vjetë që kena nëjën e nja. Mirë për sa herë unë vi këtu shofë nërshime, dhe me thonë drejtën se mos më intereson kusha kryetari i bashkisë, më intereson kusha është ai që e ka bërë këtë punë. Emri i njeriu është puna që bën. Mendoj se fitoren Pierre Ndreut i edhe ka dhënë vetëm puna e tij 4 vjeçare. Dëgjoj se edhe këto lulishtat që janë bërë nga kundërshtar kuptohet, po ato secili ka mendin e vet. Dëgjoj se janë masakër urbane. Po çfarë masakër urbane mund të jetë lulishtja mjaft e bukur që po bëhet para memorialit Skënderbeut? Ajo është një kryevepër. Ajo është një vend jashtëzakonisht i bukur që po bëhet në shërbim të qytetarëve të Lezhës. Çfarë masakër u bën në mund të jetë lulishta e ish stadiumit, kur ajo tashmë është në përfundim. Dhe unë gëzohem kur shikoj plot me tri, me fëmijë që luajnë edhe sot, ndonëse akoma nuk ka përfunduar, është në proces të përfundimtare. Unë kam besim plot se Pierre Ndreu në këtë 4 vjeçar tjetër do të bëj jo kaq sa ka bërë tani, po shumë më tepër se ka bërë deri tani. Kështu Bashkia Lezhë do të vijojë të jetë një institucion shërbimi dhe investimesh me ndikim të drejtë për drejtë në përmirësimin e cilësisë së jetës për gjithë qytetarët e saj.